Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me lajmet në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Presidenti Avjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti në kuadër të pjesëmarrjes në panelin e samitit të paqes në Paris kanë folur për temat si dialogu, ndikimi i Rusisë në rajon, por edhe për luftën në Ukrainë. Duke folur për pjesën e dialogut me Serbinë, Osmani ka theksuar se nuk mund të afrohesh me dikë që ka qëllime hegemoniste e luftarake ndaj fqinjit. Kryeministri Kurti tha se është i gatshëm për të normalizuar raportet me Serbinë, por jo edhe të diskutoj me këtë vend për statusin e Kosovës. Ndërko përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme Josep Borrell pas takimeve që ka pasur me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić në marginat e samitit të paqes, përsëriti se palët duhet të angazhohen në mënyrë konstruktive, të tregojnë gatishmëri për një kompromis dhe të respektojnë angazhimet e tyre në dialog. Serbët e Kosovës duhet të kthehen më njëherë në institucionet e Kosovës dhe të rifillojnë detyrat e tyre, dhe Kosova duhet të harmonizojë veprimet e saj në targa me marrëveshjet e kaluara të dialogut dhe të nisë negociatat për themelimin në asociacionit të komunave me shumicë serbe pa vonesë të mëtejshme. Me gjithdorheqjet e sërbove nga institucionet njës të kushtetutës, konsiderojnë se kjo nuk pritët të shkaktoj vakum institucional. Madje presidenti e vendit Vjosa Osmani u ka dërguar ftesa subjekteve politike për konsultim për caktimin e datës së zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar të komunave Mitrovice, Veriut, Zveçan, Leposavić dhe Zubin Potok. Presioni i Serbisë mbi qytetarët serb bëri që pothuaj se gjithë ata serb që punonin në institucionet publike të Republikës, në veri të vendit talën punën e tyre. Gjyqtar, prokuror, policë doganier dorëzuan detyrat, edhe deputetët e listës serbe në kuvendin e Kosovës njoftuan për largimin e tyre nga ulset e kuvendit. Njës të kushtetutës thonë se veprimet si kjo janë zvetnim i demokracisë. Por pavarësisht largimit të 10 deputetëve serb, Mazlum Baralio thot se kjo nuk mund ta pengoj punën e kuvendit. Kur është fjala për miratimin eventual të ndonjë ligji me interes si thot kushtetuta vital për vendin, ato dy situata janë kur eventualisht mund të duhej, nëse nuk marrin mandatin këta 10 deputet pasus të listës, që do duhet kishte një mundësi për ta riparuar, nëse jo, kemi një vakum, po që nuk e pengon funksionimin e shtetit dhe institucioneve të tij. Në Institutin e Kosovës për Drejtësi thonë se faktori ndërkombëtar duhet të ketë një rol proaktiv në këtë situatë. Definitivisht edhe Bashkimi Evropian dhe edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të kenë një rol më proaktiv për të siguruar që të bëhet zbatimi i marrëveshjeve të cilat ata kanë facilituar. Definitivisht se kjo situatë rëndon të imosë gjendjen institucionale në Republikën e Kosovës, si në rolin e kryetarëve të komunave, deputetëve dhe veçanërisht aspektet të gjyqtarëve dhe prokurorëve. Në lidhje me situatën e krijuar, presidenti i vendit Vjosa Osmani u ka dërguar ftesë subjekteve politike për konsultim për caktimin e datës së zgjedhjeve të jashtëzakonshme për kryetar komunave Mitrovicën e Veriut, Zveçan, Leposavić dhe Zubin Potok. Kjo ftesë vjen duke pasur parasysh afatet ligjore të përcaktuara me legjislacionin e fuqi. Takimi konsultativ me subjektet politike do të mbahet me 14 nëntor. Ish rezervisti të policisë sërbe Zoran Vukotić është konfirmuar dënimi më 10 vjet burgim për kryerjen e veprës penale të dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Lajmin e ka konfirmuar zëdhënësja e gjykatës themelore në Prishtinë Mirlinda Gashi. Në korrik të vitit 2021, Vukotić ishte dënuar më 10 vjet burgim, por më pas çështja ishte kthyer në rigjykim. Ai akuzohet se si pjesëtar i forcave policore të njësisë rezervë të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë, kishte marrë pjesë në dëbimin e popullatës civile shqiptare në kryerjen e dhunës fizike dhe psikike e çnjerëzore ndaj tyre, pashtu kishte kryer dhunim seksual ndaj një gruaje shqiptare. Ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve, për këto zhvillime të tjera të ditës, ju njohim në edicionin e radhës. Miropafshim.